Biznesi vendas dhe i huaj i kërkon në unison palët e politikit të zgjidhin urgjent krizën, ekonomia në të kurrë është rritur informaliteti. Lulzim Basha deklaron në Londër se opozita është kundër dhunës, revolta, pasoj e varfërisë se Bashkimi Europian duhet të hapë negociatat. Greqia kushtëzon mbështetjen për negociatat e Shqipërisë me respektimin e minoritetit, Cipras i kërkon Ramës të përmbush detyrimet e tij. Prangosen në dy punonjës të aeroportit të Rina si t'ishin kthyer në tmerrin e udhëtarëve të arrestuarit akuzohen për vjedhjen e bagazheve. Mirëdita dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në Vizion Plus. Si asnjëherë më parë, gjithë biznesi vendas dhe i huaj ka dhënë alarmin sot për pasojat e rënda të krizës ekonomike dhe asaj politike. Qarkullimi tregtar është në rënje, turizmi është më i goditur, ndërsa informaliteti po shënon në rritje. Sipërmarrësit i kërkuan me forcë klasës politike të jap fund kësaj situate, duke gjetur zgjidhje në të mirë të Shqipërisë. Biznesi vendas dhe i huaj apelon për stabilitet politik, i cili i shërben klimës së mirë dhe qëndrueshmërisë ekonomike të vendit. Klima e tensionuar politike ndikon negativisht për të gjithë ata që kanë në planet e tyre të investojnë në Shqipëri. Me këtë apel, komuniteti biznesit në unison kërkoi që palët politike në vend të japin fund konfliktualitetit. Sipërmarrësit vërejnë se aktiviteti ekonomik në tërësi ka dhënë shenjat e tkurjes, por edhe të rritjes së informalitetit. Unë gjykoj që e gjithë shoqëria shqiptare dhe biznesi shqiptar duhet adresohet në uljen e punës së tij në një klimë të qetë. Dhe e gjithë lufta jonë po tenton në këtë drejtim që të bindë kahet politike, të ulin tensionet e konfrontimeve tyre dhe të vinë në mbështetje të ekonomisë shqiptare. Edhe komuniteti bizneseve të huaja shprehet i shqetësuar për aktet e dhunës dhe pasigurinë që transmeton kjo situatë. Ky impakt që po krijohet tek të gjithë ata investitorë të cilët i kanë hedhë syt nga Shqipëria, bën që ose të spostohen diku tjetër ose të shtyhen vendimet e tyre për të ardhur në vendin tonë. Më i prekurit deri më tani rezulton sektori i turizmit. Por ajo që është më e rëndësishme për turizmin është që muaj maj dhe qeshor janë të gjithë vendimarrjet për 2020-ën. Mbas qeshorit 2019, nëse Shqipëria rikthehet përsëri në hartën e dyshim për të qenë destinacion, do na duhet një dekadë tërë për ta rikthyer brendin në nivelet që kemi. Do thotë rreziku më i madh është ndalesa dhe futja dhe mbajtja në hartën e pushuesve në industrinë e turizmit dhe kjo do të ndihet shumë më tepër nëse ne nuk japim një reagim shumë të shpejtë. Sipërmarrësit apeluan që klasa politike të mos punojë vetëm për interesa partiake, por të gjejë zgjidhje, njësoj si në një kontratë biznesi, ku të dyja palët të dalin të fituara në interes të vendit. Pavarësisht pamjeve të protestave të cilat tashmë kanë bërë xhironë botës, Lulzim Basha është shprehur se opozita në vazhdimsi ka bërë thirrje kundër dhunës. Në intervistën e dhënë për BBC-në, kryetari i PD-s tha se revolta e qytetarëve është vetëm pasojë e varfërisë dhe korrupsionit. Lideri i opozitës Lulzim Basha deklaroi nga Londra se dhuna në protesta është shprehje e zemërimit në rritje si pasojë e krizës. Duke folur në një intervistë për BBC, kryedemokrati theksoi se opozita vazhdimisht ka bërë thirrje kundër dhunës. Absolutisht. Partia Demokratike ka bërë gjithmonë thirrje për protesta jo të dhunshme. Është distancuar dhe do të distancohet gjithmonë nga dhuna. Megjithatë, duhet kuptuar se dhuna e izoluar që fal Zotit nuk shkaktoi viktima, asnjë person i vetëm nuk u plagos, asnjë policë nuk u lëndua, është shprehje e zemërimit në rritje. Këto protesta janë pasojë e një krize që ka shpërthyer me të gjithë fuqinë gjatë 4 muajve të fundit. Krizë kushtetuese, krizë politike dhe pasojat e saj ekonomike e sociale. Kreu i Partisë Demokratike shprehu domosdoshmërinë për hapjen e negociatave për Shqipërinë në Bashkimin Evropian, pavarësisht situatës së krimit të organizuar dhe korrupsionit. Shqipëria duhet i bashkohet Bashkimit Evropian. Shqipëria duhet të hapë negociatat e antarësimit. Kjo është ajo për të cilën ne po luftojmë, për vlerat evropiane, por Shqipëria nuk mund të i bashkohet BE-s me gënjeshtra, me fabrikime, me zgjidhje të vjedhura,
me bashkëpunim me krimin organizuar, me korrupsionin në nivelet më të larta të këtyre 29 viteve dhe me pandeshkueshmërinë e njerëzve në pushtet. Ashtu si në takimet që pati me zyrtarët britanik edhe në intervistën e dhënë për BBC, lideri i opozitës nënvizoi rëndësinë për garantimin e zgjedhjeve të lira në Shqipëri. Kandidatët e bindjes demokratike u regjistruan sot nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Përfaqësuesi i PD-s kundërshtoi duke pretenduar për një vendim antiligjor nga KQZ, por kërkesa e tij u refuzua. Zotin Arben Skënderaj, propozuar nga partia Bindja Demokratike. Kush është dakord? 4 vota pro, 1 kundër, miratohet. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka regjistruar kandidatët e partisë Bindja Demokratike për procesin e 30 qershorit, bazuar mbi vërtetimet e parlamentit se kjo forcë politike ka 2 deputet, Andi Përmetin e Lefter Kokon. Por Partia Demokratike kërkoi mos regjistrimin e tyre, duke u referuar në 68 të kodit zgjedhor, i cili në leximin e opozitës kërkon që partia të ekzistojë prej 6 muajsh dhe të ketë një deputet. Jo thjesht deputeti të jetë pjesë e parlamentit prej 6 muajsh. Logjika e dispozitës është që një subjekt që garon të çojë kandidatura për kryetar bashkie duhet të ketë mbështetje të vërtetuar. Dhe si vërtetohet mbështetja që ky subjekt e ka? Në radhë të parë duhet që subjekti të ekzistojë 6 muaj para zgjedhjeve, duhet ose të mbledhin mbështetjen e 1% të listës votuesve, ose të jetë i certifikuar më parë në zgjedhje dhe të zotërojë o një mandat deputeti 6 muaj të fundit, o një mandat këshilltari 6 muaj të fundit. Nga ana tjetër, anëtarët e KQZ sollën në vëmendje rastet e tjera kur komisioni ka marrë vendime pro partive si Bindja Demokratike. Vërtetojmë se zoti Gazmend Oketa është deputet i legislaturës së 7 në kuvendin e Republikës së Shqipërisë dhe është përfaqësues i partisë Frymëre Demokratike në kuvend. Pra, vërtetimi është shuar në emrin personal të deputetit, ka vë deklaruar që mbështet një forcë politike 4 muaj përpara datës së lëshimit të vërtetimit dhe institucioni këtu e ka quajtur të rregullt. Asnjë palë nuk ka pasur ndonjë kontestim. Edhe kjo mbledhje u shoqërua me debate për statusin e Partisë Demokratike tashmë që ajo nuk merr pjesë në zgjedhjet vendore. Përhershëm nga pozita qytetare. Përhershëm. Një lloj si tishit gazetar apo NGO apo përhershëm doni apo s'doni ju ne jemi të përhershëm. Unë kam pyetur dhe shqyrë që ju kemi. Kryeministri Edi Rama i konsideroi zgjedhjet lokale të 30 qershorit një moment të kthese për njësitë vendore. Shefi i qeverisë tha se qasja e bashkive në raport me ankesat e qytetarëve do të ndryshojë. Veçmarrja së drejtimit të bashkive për Edi Ramën 30 qershorit do të jetë një pikëthese edhe për zgjidhjen e problemeve nëpërmjet platformës së bashkëqeverisjes. Pasi sipas tij, disa bashki deri më tani nuk i janë përgjigjur me të njëjtin nivel ankesave të qytetarëve. Ka një diferencë e cila meriton vëmendje midis halleve dhe problemeve që zgjidh qeveria dhe nga ana tjetër nivelit sasior dhe cilësor jo të pëlqyeshëm të trajtimit të ankesave në qeverisjen nga bashkitë në saj. Unë kam shumë besim që në 30 qershor ne ndër të tjera do të krijojmë mundësinë edhe për të hyrë në një fazë të re të trajtimit të ankesave për bashkitë, qoftë në nivelin qoftë në aspektin sasior, qoftë në aspektin cilësor. Gjatë takimit të përjavshëm të bashkëqeverisjes, kryeministri Edi Rama ripërsëriti edhe një herë se platforma Shqipëria që duan.al është rruga më e shkurtër për të zgjidhur problemet. Ndërkaq më herët kryeministri Edi Rama mbloti grupin parlamentar të Partisë Socialiste, ku edhe një herë ripërsëriti deputetëve se data e zgjedhjeve nuk ndryshon dhe i ka kërkuar angazhim maksimal në zonat e tyre zgjedhore. Greqia do të mbështesë hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë në qershor, por kryeministri Aleksis Tsipras deklaroi se ndihma e Athinës do të jetë me kushte. Shefi i qeverisë greke tha se ja ka bërë të qartë homologut të tij Edi Rama se dyert e BE-s do të mbyllen nëse nuk respektohen të drejtat e minoritetit. Kryeministri grek Aleksis Tsipras në një intervistë për gazetën britanike Financial Times ka deklaruar se do të mbështesë çeljen e negociatave për Shqipërinë në muajin qershor, nëse Tirana respekton të drejtat e minoritetit.
Tsipras tha se i ka shpjeguar kryeministit shqiptar Edi Rama se duhet të mbrojë më mirë të drejtat e grekëve etnik, ose ndryshe rruga e Shqipërisë drejt antarësimit në BE do të mbyllet. Nëse Shqipëria përmbush detyrimet e saj me të drejtat e njerëzit, Greqia dhe unë personalisht do të mbështesim një vendim të mundshëm në qershor për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për të nisur procesin e negociatave. Por ne nuk mund të rrezikojmë procesin për Maqedoninë e Veriut nëse ka bërë progres. Kjo do të ishte e padrejtë. Tsipras theksoi se Greqia nuk dëshiron të fitojë reputacionin e elektorit duke treguar fuqinë apo duke përcaktuar kushte për vendet që aspirojnë antarësimin në BE. Ndërkohë, shefi i qeverisë greke nënvizon se popujt e Ballkanit kanë nevojë për një nxitje të realizimit të reformave. Ndërkohë, prestigjozja britanike vën në dukje se një hap tjetër logjik do të ishte trajtimi i vështirësive në marrëdhëniet greko-shqiptare, të cilat tani më mbeten pas një dialogu premtues të hapur në nëntor të vitit 2017. Çështjet e pasgjithura përfshin kufi detar, çështje teknike të luftës që ka ekzistuar ndërmjet dy vendeve që nga viti 1945. Gazeta Financial Times po i kushton një vëmendje të madhe çeljes së negociatave të BE-s për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Për herë të dytë brenda pak ditëve, gazeta britanike shkruan se Bashkimi Evropian duhet të hapë dyert për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. E teksa palët në Shqipëri duke në ndesh shumë largë ulljes në dialog, komisioneri i zgjerimit në BE ka shigjetuar sjelljen e opozitës. Johannes Han mori si shembull që duhet ndjekur Maqedoninë e Veriut, teksa tha se në Shkup opozita po luan rolin e saj brenda parlamentit. Komisioneri Europian për zgjerimin Johannes Han i ka dërguar një mesazh opozitës shqiptare duke bërë krahasimin me Maqedoninë e Veriut. Zyrtari i lartë i Brukselit tha se vendi i pakicës është në parlament dhe se palët politike duhet të shohin interesin e vendit. The opposition is in the parliament. Krahasuar me vendet e tjera, situata në Maqedoninë e Veriut është shumë më e mirë. Opozita është opozit, por konstruktive. Opozita është në parlament, është duke marrë pjesë në jetën politike për një demokraci të maturuar. Ne po punojmë të dyja palët për perspektivën europiane të Maqedonisë së Veriut, po punojmë fort për të bindur disa partnerë, paksa të hezituar për të na vënë dritën jashtë, të fillojmë përgatitjet për çeljen e negociatave shumë shpejt. Jam i bindur që do të ndodhë për para verës dhe jam i bindur që në fund të vitit mund të hapim kapitujt e parë. Deklaratat komisioneri zgjerimit i bëri gjatë konferencës Perspektivat e reja të Maqedonisë së Veriut, organizuar nga Forumi Ekonomik i Vjenës. Sipas Han, Maqedonia e Veriut është i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor që nuk ka mosmarrveshje me fqinjet. I have been asked several times in Më pyesin vazhdimisht çdo javë kush do të bashkohet i pari unionit nga 6 vendet dhe un kam të njëjtën përgjigje. Bazohet në merit. Maqedonia e Veriut është vendi i vetëm në rajon i cili nuk ka problem dypalëshe me fqinjet, i cili është një kusht i vendosur në strategjinë e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Zoran Zaev ka një avantazh, ka bërë shumë punë me reformat. Han theksoi se shpreson që modeli marrëveshjes së Prespës të shërbejë edhe për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Aplikacioni Vizion Plus. Lehtësi pa fund përdorimi dhe aksesi. Video të gjitha programeve. Informacionet më të fundit. Ndiq kudo që ti jesh, Vizion Plus Live. Ky është momenti. Shkarkoni tani aplikacionin e Vizion Plus në App Store dhe Play Store. Policia arrestoi dy punonjës të aeroportit të Rinasit për vjedhjen e bagazheve. Ata ishin kthyer në tmerrin e pasagjerëve pasi në periudha të ndryshme kohore kishin rrëmbyer shuma parashe sende të tjera. Për të njëjtën akuzë, dy persona të tjerë do të ndiqen penalisht në gjendje të lirë. Operacioni policor i koduar bagazhi i fundit çoi në pranga dy punonjës të ngarkim-shkarkimit të bagazheve në aeroportin e Rinasit. Ata dyshohen për vjedhje të pasurisë nga bagazhet e udhëtarëve, ndërsa edhe dy punonjës të tjerë janë vënë në akuzë dhe do të ndiqen penalisht në gjendje të lirë. Këto para që ju sekuestruan dy hajdutëve i përkasin një udhëtari, të cilit i u vodhën në bagazh gjatë nisjes nga aeroporti i Rinasit. Ai bëri kallëzim në polici pasi konstatoi mungesën e 4800 eurove në aeroportin e Ljubljanës në Sloveni. Nga hetimet ka dyshime se punëtorët e ngarkim-shkarkimit të cilët rekrutohen në këtë detyrë nga koncesionari i aeroportit, janë përgjegjës të paktën edhe për 4 rastet e tjera ku janë vjedhur bagazhe, në 2 raste vlera monetare dhe në 2 të tjera bijuteri floriri.
Vjedhja e bagazheve është një problematikë e hershme dhe policia e Rinasit i ka kërkuar kompanive ajrore që të vendosin kamera tek barku i avionve, si edhe koncesionarit vendosin e kamerave tek dhomat e punonjësve, kërkesa këto që janë ignoruar. Pas supergrabitjes rreth 6 milion eurove më 9 prill brenda pistës, siguria e aeroportit u morën në kontroll total nga policia e shtetit, ndërsa autoritetet njoftuan se do të rishikojnë kontratën me Tian. Një 16 vjeçar humbi jetën mesditën e kësaj të hënë në Durrës pasi u përplas nga lokomotiva e trenit. Sipas policisë lokale, adoleshenti në momentin e aksidentit po kalonte shinat me kufje të vendosura në vesh. Sipas burimeve, lokomotiva po lëviste me shpejtësi shumë të ulët. Ngjarja ndodhi pranë stacionit të trenit, ndërkohë që 16 vjeçari i plagosur u transportua me urgjencë në spital, por fatkeqësisht nuk mundi të mbijetojë. Ndërkohë policia shoqëroi makinistin i cili u mor në pyetje për të zbardhur më tej rrethanat e aksidentit. ...150 oficer do të vendosen pranë gjimnazeve në të gjithë vendin për të shtuar sigurinë në shkolla. Policët do të punojnë kryesisht për të parandaluar konfliktet mes adoleshentëve dhe përdorimin e drogës. Shpërndarja e 150 oficerve të sigurisë në gjimnazet e vendit do të përfundoj brenda këtij viti shkollor. Aktualisht, 84 oficer vijojnë punën në institucionet arsimore, jo vetëm në Tiranë, ndërsa pjesa tjetër po vijon trajnimet të nevojshme. Në Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, institucionet e linjës për zbatimin e këtij programi bën me dije të dhënat e para. Nga prezenca e SUV-s është bërë një raport vlerësimi për 15 oficerët e parë të shkollave, të cilët kanë qenë të dislokuar. Vlerësimet janë maksimale dhe duket sikur i kanë dhënë frutet e tyre që në fazën e pilotimit, ku kemi mesatarisht 18 konflikte të shmangura në shkollat e Tiranës. Por kush janë konfliktet ku nxënësit përfshihen dhe problemet që hasin oficerët e sigurisë? Konflikte verbale dhe fizike nxënës, konflikte verbale nxënës mësues, hyrje të paautorizuara në territorin e shkollës, të cilat rëndon ndodhin dhe prishin rendin dhe qetësinë, po gjithashtu cënohen edhe procesin arsimor. Konsum duhani apo lëndësh narkotike në ambientet e shkollës apo në perimetrin e saj. Shpërndarja e oficerëve të sigurisë bëhet në bazë të numrit të nxënësve në një gjimnaz dhe një i tillë mund të shërbejë edhe në dy shkolla njëkohësisht. Një tjetër shkollë e re do të shtohet Tiranës, ajo do të ndërtohet në zonën e Don Boskos dhe do të shërbejë mira banorëve të kësaj zone. Projekti i Bashkisë së Tiranës për ndërtimin e 17 shkollave të reja vijoi sot me nisjen e punimeve për shkollën e re të integruar Kristofrashri në rrugën Don Bosco. Kryebashkiaku Velia ju shpreh se me këtë nizëm do të marrë fund mësimi me dy turne. Më në fund, një pjesë e madhe jo vetëm e stresit familjeve, që bën tranzit nga një orë për të vajtë shkollë e një orë për të kthyer plus kostoja edhe e financiare po dhe koha e humbur, po mbi të gjitha i gjithë qyteti që prej 20 kusur vitesh ka ankthin e shkollave me dy turne, fatmirësisht merr fund. Ndërkohë Velia e deklaroi se zgjedhjet e 30 qershorit janë një referendum për mënyrën se si do të vijojë Tirana. 30 qershor ne e kemi garën me veten. Pra, kemi garë që s'pari t'japim llogari, çfarë punësh bëm? Dhe në datë 30 qershor t'ju kërkojmë njerëzve, duam t'i vazhdojmë këtë shkollë, duam t'i vazhdojmë këtë kopshte, këto çerdhe, duam të vazhdojmë me ujësjellsin, duam ta zgjerojmë bovillën, duam të vazhdojmë diellin pemë, duam të vazhdojmë që bregu lumit mos jetë një zonë e keqe, por të jetë një zonë e mirë. Bashkia e Tiranës premton që punimet të mbyllen brenda afatit për të pritur sa më parë nxënësit e rinj. Qeveria shqiptare dhe ajo kosovare u mblodhën sot në Tiranë për të diskutuar vijimin e bashkëpunimit mes tyre, por këtë herë në takim munguan kryeministrat Rama dhe Haradinaj, ndërkohë që çështjet u diskutuan mes koordinatorëve të caktuar. Kur në sfond vijojnë ende të jenë përplasjet e samitit të Berlinit mes Edi Ramës dhe Ramush Haradinajt, në Tiranë këtë të hënë është bërë mbledhja koordinuese e dy qeverive, por pa prezencën e dy kryeministrave. Ajo është drejtuar nga dy koordinuesit Fatmir Limaj dhe Erjon Braçe. Në fjalën e tij, numri 2 i qeverisë shqiptare renditi 4 pikat kryesore ku do duhet të përqendrohet bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Kosovës. Spari, tregu, shërbimet dhe lëvizshmëria, së dyti siguria, së treti kultura dhe diaspora dhe së fundi aksioni diplomatik. Sot do të kërkoja nga gjithë kolegët
Në këtë tryezë, të diskutojmë mbijetësirinë e marrëveshjeve të parë të nënshkruara në PEI, problemet e dalja në implementimin e tyre, si dhe rruga apo mundësi për adresimin e tyre sa më parë. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri i Kosovës Fatmir Limaj i vlerësoi si shumë pozitive zhvillimet e deritanishme, ku duke i referuar mbledhjes së përbashkët të qeverive në PEI, rikujtoi edhe afatet për zbatimin e marrëveshjeve të nënshkruara. Nga katër marrëveshje që kemi arritur në mbledhjen e dy qeverive në PEI, ka pasur progres. Do të shojmë rastin për të parë ku jemi me katër marrëveshjet e nënshkruara, ashtu siç e kemi bënë timing. Është që shurit do tjetë pati fundit në implementimin dhe fillimin e zbatimit të marrëveshjeve të arritura në PEI. Të pranishën më këtë takim ishin ministra dhe drejtor, si nga Kosova dhe Shqipëria, të cilët do të raportojnë mbijetësirinë e drejtanishme të zbatimit të marrëveshjeve dy palqe, raportim i cili më pas do t'i përcillet dy kryeministrave. Ashtu si që pritej, rezultati i zgjedhjeve në 4 komunat e veriu të Kosovës foli qartësisht për serbët. Kandidatët e listës serbe siguruan shumicën absolute të votave për balë atyre të PDK-s dhe vetëvendosjes, nërko presidenti Vučić e quajti procesin një triumf të interesit kombëtar të Serbisë. Lista serbe ka fituar pas surpriza shumicën absolute të votave në zgjedhjet e jashtëzakonshme në 4 komuna në veri të Kosovës. Goran Rakić në komunën e Mitrovicës së Veriut, Srdjan Vulović në Zubin Potok, Zoran Todish në Leposavić dhe Vucina Lankovic në Zveçan janë drejtuesit e rinj të komunave. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri të ditur se mbi 42% apo rreth 24.600 votues nga rreth 58.000 të regjistruar morën pjesë në këto zgjedhje, çka konsiderohet një shifër e lartë pas thirrjeve të vazhdueshme të Beogradit zyrtar për pjesëmarrje masive. Tre subjekte politike u përfshin në garë: Lista Serbe që ka mbështetjen e Beogradit, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje. Kryetari i listës Goran Rakić shpalli fitoren pak orë pas mbylljes së qendrave të votimit në 4 komunat veriore. Proglashëm pobedu srpske liste. Shpall fitoren e listës serbe, përkatësisht fitoren e popullit serb. Lista serbe ka fituar mbi 90% të votave në 4 komunat veriore. Unë kam të dhënë ajo zyrtare sipas të cilave në 4 komunat veriore, Lista serbe ka fituar 94.24% të votave. Faleminderit qytetit të Serbisë, Marko Gjuricit, Aleksandr Vučićit, qeverisë Serbisë për apelin që i kam bërë popullit serb për unitet. Ndërkohë, Beogradi zyrtar përshëndeti fitoren e listës serbe. Presidenti Serbisë Aleksandar Vučić tha se ky është konfrontimi më i mirë për unitet politik të serbëve rreth interesave kombëtare. Njerëzit tanë kanë dëshmuar energji jashtë zakonisht të madhe dhe dëshirën se duan të luftojnë për të ardhmen e tyre dhe për një të nesërme më të mirë për fëmijët e tyre. Me këtë fitore nuk do t'i zgjidhim të gjitha problemet tona, por kemi treguar se duam unitet në zgjidhjen e këtyre problemeve dhe zgjidhjen e përbashkët të tyre. Mendoj se pas të gjitha kërcënimeve nga shqiptarët dhe disa serb, ky është konfirmimi më i mirë për unitetin politik të luftës, për interesat tona vitale dhe nacionale dhe interesat tona më të rëndësishme shtetërore. Edhe Prishtina zyrtare përgëzoi subjektet politike dhe qytetarët në komunat veriore për procesin e rregullt dhe pa incidente. Zgjedhjet në këto 4 komuna u mbajtën 6 muaj pas dorëheqjes së kryetarëve si formë proteste kundër taksës së vendosur ndaj mallrave serbe. Ku kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe miru takofshin.